A ke një përgjigje? Mos e ul kokën, ngrije kokën dhe përgjigju. Përgjigju pra. Përgjigju. Për çfarë? Si boll. Për çfarë e ka këshilluar mama Pandi, se kush e di ti? A e di ti për çfarë e ka këshilluar? Për çfarë? Thuaj më thuaj, për çfarë e ka këshilluar? Për çfarë e ka këshilluar? Për çfarë e ka këshilluar? Si të lejoj trafiku ndërkombëtar drogës, për çfarë e ka këshilluar? Për çfarë e ka këshilluar? Përgjigjuni. Për çfarë i ka paguar lekët nga taksat e shqiptarëve për një të korruptuar dhe një të lidhur me krimin organizuar dhe me trafiku ndërkombëtar drogës? Për çfarë ka paguar lekët? Lekët e qytetarëve që i lini pa ilaçe në spitale. Dhe keni dhe guximin thoni, mos i thuaj. Çka ke ti më? Gore, çka ke? Gore, çka ke? Çka ke? Çka ke? Do të bardhë të rregj bërë. Të rregj vërejtje për çka ke? Për ofendimin që sa po bëre. Të rregj vërejtje. Çka ke? Mbyll gojën ti. Mbyll gojën ti. Mbyll gojën ti dhe mos guxon dorish nuk jam unë duke folur. Mbaj vendin dha, mbaj vendin dha ty. Mbaj vendin dha ty. Mos dorë. Ti mos fol fare. Ti mos fol fare. Zëllënës i krimit organizuar, zëllënës i korrupsionit. Dërin ti, dërin ti. Po më po ti vrave njerës, vrave një djene dherë në spaku, ti, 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 ti më ti vrave djene një qytetar, a ti e në dherë në spaku, po po ti, ti dhe qeveria jote, që nuk dërini për kredit e këshia qytetar dhe i kini lënë rrugve, ti, ti, se jeni zëllënës korrupsionit dhe të krimit organizuar. Përgjigju ti zonjë, për çfarë ka këshilluar? Që thua nuk është vendari shtetërore. Përgjigju. Unë jam kryetare e kuvendit, nuk je këtu për përgjigju. Përgjigju. Kërkuar pyetje për dhënë ty përgjigje. Ju lutem mbaroni kohën tuaj dhe uluni në vend zoti Bardhë. Mbyll e gojën, mbyll. Mbyll e gojën. Mbyll e gojën. Cilin fjalor ti zonjë? Mister Adari, cilin fjalor? O ti Mister Radari, cilin fjalor përdora unë? Cilin fjalor përdora unë? E gjove ti fjalor që përdore ai? Cilin fjalor përdora unë? Mister Radari, cilin fjalor përdora unë? Cilin fjalor përdora? Fjalori që quani paratë të taksave të shqiptarëve vendari private. Për çaj ka këshilluar për kërkojmë ne? Të vi këtu. Pse ka frikë për ballet me opozitën? Pse ka frikë për ballet me opozitën? Pse ka frikë për ballet me opozitën? Vi këtu dhe thotë, po e kam emëruar këshilltar, më ka këshilluar në këtë fushë, ka kryer këtë punë dhe ka merituar të marr lekët e taksave të shqiptarëve. Këtë po kërkon. Nuk ofendova askënd. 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 Më ka shkruar që është vendari private. Të më thotë për cilën vendari private e ka këshilluar ky zotëria këtë. Dhe duam patjetër një përgjigje. Ose të mos i dalë për Zot, frikës e Edi Ramës për të ardhë dhe për të përball me opozitën. Ju ka sjell ju këtu si dele, e kujtoni se jemi të gjithë dele. Edhe njëherë, zoti Bardhi, unë jam kryetare kuvendit dhe nuk jam pjesë asnjë loje përveç përgjegjësisë dhe respektit maksimal në mbrojtjet kushtetutës dhe rregullores kuvendit. Dhe shpifjet tuaja, shpifjet tuaja dhe agendën tuaj politike të brendshme nuk mund ta ktheni në agendë kuvendit të Shqipërisë sa kohë që jam unë kryetare kuvendit. Kjo është pak, por e sigurt.